Shëmbet një banes pranë qëndrës së qytetit të Korçës, shkak janë bërë reshjet e shumta të shiut të rënë agjatorëve të fundit në juglindje të vendit. Banesa që ndodhet vetëm pak metra larg bashkisë së qytetit është shëmbur paraditën e sotme duke rrezikuar jetën e kalimtarëve në këtë zonë të popullsuar dhe me lëvizje të shumta. Fqinjë tregojnë se shëmbja e kësaj banese ka ardhur si pasojë e prezencës së madhe të lagështisë, pasi për një kohë të gjatë pronarët jetojnë në emigracion në shtetin fqinj të Greqisë. Ora është 11, 11 e gjysmë. Po nga se? Po kishte lagështia, nga lagështia era. A ju e kanë dërmend që do vitë aprishe, prandaj e lagështu. E lasë se do vitë aprishe dhe ta bëjtë re. A ju është me gjithë familje në Greqi, ka 15 vjetë në Greqi, më kupton? E do vitë dhe ta bëjtë të re. Do mundohem të lajmëroj të vi, sa më parë, se kjo gjendje përshamë nuk durohet këtu. Shëmbja e kësaj banese mbetet shqetësim edhe për vetë faktin se ka bllokuar një pjesë të trotuarit në rrugën 28 nëndorit të qytetit të Korçës, ndërkaq banesa të tilla të braktisura nga pronarët që rrezikojnë shëmbjen janë të shumta në qytetin juglindor, kryesisht në lagjet karakteristike të qytetit. Banesa të cilat mbeten rrezik jo vetëm për fqinjët, por edhe për kalimtarët.